duhet ta marrim kontekstin e asaj që ne jemi. Mos harrojmë nga nisemi. Ne do të kërkojmë nga ekipi ynë kombëtar maksimumin e cilësisë futbollit, po duke ju referuar piknisjes. Mos harrojmë çfarë jemi ne në cilësi, në historinë, traditë, në raport me skuadrat e tjera. Sigurisht, kemi bërë një palë eliminatore të jashtëzakonshme, që nuk ka nevojë për koment, sepse të gjithë i kemi parë, kemi ka arrit maksimumin, kemi zonë vënd në parë, dhe për këtë i kemi dhënë përgëzimet tona për gjithë elementet që përmbledhë një ekip kombëtar, se ka shumë fusha nga të cilët duhet punosh. Në këndvështrimin tim, dy ndeshjet varen nga qëllimi i trajnerit, dy ndeshjet miqësore, zakonisht para tureve eliminatore, edhe sportdashësit janë të qetë, që mos ta marrin si test përfundimtar dhe shumë serios, ky është test për të provuar lojtar, për të provuar skema taktike, për të parë si funksionojnë gjërat, për t'i dhënë trajnerit 2-3 alternativa, sepse nuk mund të luash në të njëjtën mënyrë me 3 ekipe të ndryshme. Dhe sigurisht trajneri ka hapësirën e vetë të eksperimentimit. Koha është e shkurtër, e ngushtë dhe në këtë aspekt kërkoj ta shohim më me tolerancë. Çfarë mungoi zot Eliu? Mungoi impenjimi, mungoi skema, ndishin ndryshimet. Shikon, ne duhet të në perceptim, ne që të paktën jemi marrë me futboll gjithë jetën, në një pjesë e mirë e specialistëve, në mos të tërë, e din shumë mirë që një ndeshje miqësore kurr nuk merr seriozitetin e një ndeshje zyrtare. Pavarësisht kërkej përballë. Pavarësisht motivimit, emocionimit. Është gjithashtu ne dim edhe diçka shumë reale për ekipin. Ne nuk kemi një ekip që shkëlqen nga yjet. Ne jemi një ekip i nivelit mesatar, që duhet luajmë në 100% të ndeshjeve, në 100% të vëmendjes, të interesit, të intensitetit, ne s'duhet neglizhojmë asgjë askund. Pse? Për ekipe që nuk ka klas, që ta zgjidhin ndeshjen individët, është shumë e rëndësishme të jenë të përqendruar edhe të luajnë maksimumin e vet që të nxjerrin ndeshjet me nivel të mirë. Një çedim i vogël le pasojat e cilësia e lojës pasaj, sepse ty të mungon klasi që të mulosh defektet. Nuk e dy futbolistë që mungesën e rasteve, sidomos të ndeshja e parë, miqësore që kishin me Kilin, ajo që na dënoi ishte një ndeshje e dobët, sepse ti nuk arritet të krijosh në 90 minuta një rast goli. Se nuk është e rëndësishme në një ndeshje miqësore se do marrësh gola apo do shnosh shumë. Ti shno, krijo lojë, krijo raste, krijo premisën që të çonte goli. Kurse ajo ndeshje ishte e errët në kuptimin e formatit. E marrim me radhë. Mbetemi te Kili. Mungoi angazhimi i mbrojtjes apo i sulmit? Apo nuk të dyja? Nuk ka reparte që angazhohen dhe reparte që s'angazhohen. Fryma është një ekip. Ekipi është i motivuar, i mobilizuar, i organizuar shumë mirë dhe 100% i përgatitur, ose ekipi nuk e ka pas përgatitjen psikologjike, të themi, fizike, mos harrojmë që i pjesë e madhe e lojtarve, se ka dy anësieshe e futbolit. Një pjesë duan që lojtarët që luajnë me kombëtaren duhet kenë shumë minuta në këmbë, mirë po kjo shumë minuta në këmbë ka dhe një barë tjetër. Jemi, mos harrojmë, jemi në treqerekun e kampionatit të gjithë vendeve të Evropës ku luajnë lojtarët tanë, dhe ngarkesat në këtë periudhë janë shumë intensive dhe futbolistët ndjenë edhe diçka të lodhur. Sepse duke u angazhuar në 90 minuta, respektivisht Ramadani për shembull, bindem sy shumë qartë që nuk ishte në freskinë vet fizike, nuk ishte në formën e vet më të mirë. Do me thonë të marrësh minuta, ka të mirën e vet se ti mësohesh me ritmin e lojës, po ka të keqen e vet që kur vjen me ekipin kombëtar dhe për një ndeshje duhet luash në 100% mundësive të tuja, kapaciteti fizik nuk ta përballon atë ndeshje. Kështu që ka ekuilibra nga më të ndryshmit. Po. Ajo që nuk është për të mërzitur është se sido që luajtën në dy ndeshjet miqësore ekipi kombëtar, këto prap janë teste miqësore. I garantoj. Pra nuk det kjo kombëtarja në Europë. Ja, në mënyrë absolute 100%. Po. Pastaj ndeshjet në turne kanë emocion të veçantë, kanë ngarkesë të veçantë, të gjithë janë të përqendruar maksimalisht, edhe janë ndeshje që përfundojnë me detaj. Nesti, e marrim hapasapin, dalemi te Kili, futbolli
Latinoamerikanë është një futbol shumë i zhvilluar dhe unë shikoja që edhe shumë njerëz nuk e njihnin, po Kili ka një kombëtar një futbol shumë të zhvilluar. Çfarë mungoi kombëtarës shqiptare me Kilin? Në fakt në Kili ose rivalet amerikanë në latin për kombëtar ishin shumë pak njohur, vetë kjo ishte ndeshja e tretë ndaj një kundërshtari till, le të themi me një futbol latin, futbol shumë i shpejtë që i ngjan paksa Spanjës që kemi në grup. Por edhe kombëtarja që ndoshta vinte nga një vetë kënaqësi, një ngopje, ndoshta kualifikimi e kishte zbërojë çika të dëshirën për të luajtur, por nuk duhet harruar që Kili është një kombëtar që merr pjesë gjithmonë botëror, që ka fituar Kupën e Amerikës Latine, është një kundërshtar shumë kualitativ ku Shqipëria kishte mundësinë shumë të mirë të maste forcat e saj dhe ndoshta gjitha këto aspekte si le të themi vetë kënaqësia që kishte ekipi kombëtar ndikuan për të marrë atë humbje ku sipas gjithë specialistëve, rezultati 3-0 nuk ishte i drejtë për lojën që u shfaqën shumë, që u shfaqën në fushë, por ajo që ndoshta ka ndikuar ose nuk ka lënë përshtypje shumë të mirë ka qenë rastet e pakta apo gjuajtjet drejt portës që ka bërë Shqipëria në dy ndeshje, ka qenë vetëm një goditje në portë, sipas statistikave dhe kjo e ka vrarë diçka më shumë atë shpresën. Por gjithsesi nga ndesha me Kilin tek ajo me Suedin, një periudhë shumë e shkurtër kohore, kur vjen nga një rezultat, nga një humbje, edhe pse miqësore 3-0, Shqipëria dha një paraqitje shumë të mirë me Suedin, ku prap duhet të theksuar se është një kundërshtar që edhe pse nuk është kualifikuar në kampionatin Europian, është e 22-ta në renditjen e FIFA-s dhe Shqipëria bërë një lojë mjaft mirë me disa elemente të cilët e treguan veten dhe ekipin përgjithësi dha një reagim dhe një mesazh shumë qartë që në Europian diçka do të jetë ndryshe dhe me shumë mundësi mund të kemi atë Shqipërinë që ishte gjatë kualifikueseve. Por duhet theksuar se çfarë ndryshoi nesi në skemën e trajnerit? Pra, kush ishin emrat e ri? Në fakt më shumë se emrat, mendoj se ndryshoi impenjimi, qasja që futbollistët kishin fushë, morën ndeshën, e vlerësuan më shumë dhe më shumë lojtar u shkundën, domethënë nga ajo humbje 3-0 se sa skema do thoja. Gjithë shohin një Bajram ndryshe me ndeshën me Kilin dhe një tjetër me Suedin. Janë disa lojtar po mora Bajramin pasi kishte atë ndryshimin më të madh, pra qasjen në fushë. Por nuk duhet marr edhe unë them me kaq dramatike sepse kombëtarja tregoi që për në harkun kort 4 ditëve edhe pse mori një humbje 3-0, dha një paraqitje shumë pozitive dhe ndoshta ajo që mungoi ishte vetëm konkretizimi i rasteve. Mirë, pas sa kalojmë diskutojmë të Suedia, kemi material, një kronikë përgatitur nga Nesi, e ndjekim dhe kthehemi përsëri në studio. Trimi dhe gjendja fizike, thot Altin Rakli, futbollist i njohur i kombëtarës së Shqipërisë, zoti Alliu më një herë me ju, ndalemi edhe te individ. Kemi disa superstar, do t'i quaja, siç është Armando Broja dhe lojtarë të tjerë, por ndalemi pak te Broja, sulmi duket sikur është pak pikë dobët ose deri tani. Është çështje interpretimi ose çfarë prishmërisht kemi gjithmonë që ndrojmë këtu. Ne vim me një Broja nga një vit e disa muaj pa aktivitet të rregullt futbollistik. Për ne ishte dilemë shumë e madhe cila do jetë forma e Brojës. Për ne që jemi marr pak edhe me sportin, vendosim pritshmëri të tjera në raport me lojtarët, duke ditë edhe që do një farë kohë që të rikuperohesh edhe të përmirësohesh, të arrish atë shkëlqimin fizik. Që ne i themi ky është futbollist brillant, po ka gjendje shumë të mirë fizike. Problemi që ndron këtu. Broja për këtë ekip dje vërtetoi diçka. Bëri 77 minuta fantastike në raport me pritshmëritë tona, sepse vjen nga një dëmtim prej një viti e pak muajsh. Dëmtim i gjatë. Me peshën që ka ai si futbollist dhe volumin fizik të atij futbollisti janë shumë të vështira rikuperimet se ka peshë, rrezikohet gjithmonë të lëndohet më thjesht se sa një lojtar që ka peshë më të vogël. Broja ishte i freskët fizikisht, i qartë, i orientuar shumë mirë në fushë, i vetmi futbollist që mbante në impresion 2-3 mbrojtës të Suedis për shkak cilësive fizike që ka, të shpejtësisë, punës me topin dhe në qoftë se vemre. Ti nga Broja, një specialist ose dalit ta thot kushdo tjetër, për 77 minuta nuk i mori askush topin në dy luftim, doli me topin në këmbë nga dy luftimi që janë element shumë të vështirë të futbollit. Startoi vetë, bëri vrapin 30, 40 metra, 50 metra me sprinter, rrezikonte porta dhe në çdo rast që arritën ta ndalojnë, fauli ishte në favorin tonë.
do të thotë mos humesh as i top edhe nga diskutimi. Unë për vete jam shumë i kënaqur me nivelin e Brojës. Por duam dhe gola. Duam dhe gola. Sigurisht për tifozin në shenë si shumë goli. Asi cilësi. Po, Broja super lojtar. Jo afrua shumë për një pozicion një ashtë lojtar. Ne presim, Broja është futbolisti karakteristikave të atila që golin, ti duhet t'i sigurosh Brojës pasin e mirë që Broja të ekzekutojnë mënyrën më të mirë të mundshme. Kërkon dhe ndimën nga pas. Në gjuhën teknike, Broja dje e merte topin vet nga mezi fushës e shkonte derin sulm vet, pa ndim pas. Ko që nuk e ka veti për të shënuar në nuk të mënyrë. Kat, po vete shumë i lodhur, janë çështje teknike, vete shumë i lodhur në aksion der atje. Por e parë nga trajnerit, jesh i sigurt që trajneri nuk e diskuton më, sepse i ka të gjitha cilësitë dhe aftësitë me tjet, i hetu lojtar. Broja do të jetë maja e sulmit, urojmë të jetë mirë me shëndet. Mos ketë asnjë dëmtim. Si a i si të gjithë djemë të komtare, sepse është një eventiment i matë, dhe sa më mirë të shkojmë nga aspekti fizik, aq më mirë do jetë. Do të Eliu, informacion që ju keni, si është klima brenda komtares? Klima brenda komtares është pozitive, nuk ka klimë të keqe, është klima e mirë, por duhet kesh parasysh një gjë. Kur kualifikohesh për në turne, vetë veti u imponohet klimë pozitive, se nevoja për që jenë pjesë e grupit, të bënë më disiplinuar, të bënë më të qetë, më harmonik me tjerët, më profesionist, sepse është nevoja jote e brendshme për të qenë atje. Zotëri, ju e keni veshur fanelën kuqezi, presioni është shumë i madh. Patjetër Shqipëria nuk ka patur, ndoshta në gjeneratën tuaj, ja, evente ose suksese të tilla, por gjithsesi pesha e fanelës është shumë e madhe. Si menaxhohet kjo trysnia ose çfarë do t'i rekomandonit lojtarëve të kombëtarës që ta përballojnë këtë trysni të madhe që i vjen nga tifozët? Nuk është e lehtë, patjetër gjithë një popull i tërë ti ketë sy të tyre. Sigurisht, po është 100 herë më mirë se sa mos të çohej askush. Është trysni pozitive. Të mbush me entuziazëm, të jep energji. Nëse ti i administron mirë energjitë që të jep ky lloj karikimi, atëherë i vën funksion të asaj që do bësh. Se varet edhe me natyrë lojtarësh, si e ka presionin e përballon se përballon. Unë besoj se në nivelin, në planin psikologjik, arritja më e madhe e Shqipërisë që ka sjellë këtë trajner këtu, është që ky është një trajner që vjen nga një nivel shumë i lartë i futbollit luajturit, do të thotë problemin e presionit e administron shumë mirë, sepse ka menaxhuar emocionin stadiume me nga 100.000 tifoz, si stadiumi i Barcelonës, vjen nga nivelet larta, ka luajtur Arsenali. Do të thotë, 15.000, 20.000 vend që jonë, për atë nuk janë problem në administrim emocional. Në flasë për Europianë. Dhe këtë, djemë të kontares tonë kanë një fatë matë. Kanë dy trajnerë, dy nga lojtarët më të mirë të brezit të vetë. Edhe, mënyra më e mirë se sa të shfrysh presionin nësh, kur shef në bankin, një ish futbolist dhe një specialist futboli, që të gjithë këtë presion e ka kaluar si lojtarë, e ka kaluar si teknik i ekipeve tjera, e ka kaluar si kampion. Nuk është e thjesht lush me Brazilin, Vajhalli që duhet themi për presionin që ndjejnë ata mbi shpinë, ku është një kom që jeton për futbol. Kështu që këta kanë se ku të kërkojnë ndim futbolist e ekipit tonë komtarë. Parëm psikologjike që kemi të kopsitur. Kopsitur. Nesi, gjithë e komtarës si është, informacionin që ti ke... Në fakt e kam ditë kur kombëtarin gjatë gjithë javës që zhvilloi stërvitje këtu në kryeqytet në shtëpinë e futbollit, duhet theksuar se atmosfera ka qenë shumë pozitive, lojtarët gjithmonë të këndshëm me njëri tjetrin, diçka që ka bërë përshtypje le të themi që prej fushatës eliminatore. Vijon ajo atmosferë, edhe lojtarët e ardhur rishtazi kërkojnë që t'i bashkohen. Por në fakt për të ndalur ke qëllimi kryesor i këtyre dy miqësorëve ka qenë le të themi për të shuar disa pikpyetje për trajnerin Silvinho për shkak se edhe Europiani po afrohet dhe do tjetë ajo lista e shumë përfolur me 23 futbolist që ajo do të marrë me vete. Nuk duhet harruar që edhe para 8 vitesh ajo list na bëri që të largojnë futbolist si Rashica që sot luajnë për Kosovën, por edhe Xhim Shiti që në atë të rast tregoi një karakter të madh duke pritur edhe për të qenë sot kapiteni. Pra u ndala tek lista për treguar një dy detaje si ç'është edhe mos aktivizimi i Cikalleshit,
Për mendimin tim ka qenë një sinjal për treguar që ai është i sigurt në Europian dhe pikërisht është ajo çështja tjetër se kush do të jenë sulmuesit që do të shkojnë atje. Aktivizimi i Manajt në ndeshjen e parë ndoshta edhe për diçka fajt të ekipit nuk tregoi shumë cilësi ose nuk arriti të shkëlqente ashtu siç bën me ekipin e tij me Sivasspor ku ka shënuar një mal me gola dhe dje ishte radha e Brojës i cili paktën për mendimin tim e tregoi veten duke referuar faktit që një gol ju anullua, disa inkursione i mori vet, një penalti shumë e diskutuar, pra kishte në krahasim me Manajin, tregoi kombëtarja diçka tjetër, tregoi sepse me Brojën mund krijoi, mund ketë një volum ndryshe, pak a shumë le të themi se mori disa pikë më shumë pozitive Brojën në raport me Manajin, por është edhe Daku që nuk është thirrur dhe gjithë këto emra do të konkurrojnë me njëri tjetrin vetëm për një ftesë, sepse supozohet se përveç 11-shës do të ketë nga 20 vencues për secilin rol. Pra janë 3 portier, 10 titullar tjerë dhe tjetër 10 tjerë rezervë. Nëse ti ke ndjekur me detaje e marrim nga porta te sulmi. Emrat që janë më potencial, ose ata që do jenë gati 90%, po them. Në fakt, kjo është një temë që në prek totalisht çdo tifoz, çdo kush mund t'japi opinionin e vet, por edhe sot e kësaj dite, edhe Silvinjo nuk e ka të qartë. Se pra, jo, se ka të qartë, nuk e shpre, po trajneri e ka të qartë në kokë. Nuk e ka të qartë për vetë faktin se ftoi 26 futbolist. Shiko, as një trajner nuk deklaron para i turneu se mbjell klim të keqe në ekip kur i siguron venin dikush tjetër të zemrohet. Kush janë dy sulmuese që do të marrë Silvinjo? Por në mënyrë absolute ke Brojën që do shkojë, edhe sikur thot sot Silvinjo nuk do shkojë, do e marrë, ti je i sigurt. Se është 90% e cilësisë ti e ke. Në fakt janë 10 sulmues për 6 vende. Por nuk e përfshir dhe Uzun. Nuk janë 10 sulmues, janë mes fushor me tipare sulmuese këta dy të ekstremit, domthonë Hasani, Seferi. Seferi, pastaj aty ka dilema të ndryshme se cili mund luajë. Dilema ka, po jam thjesht 10 futbollist për 6 vende. Ja ti them unë edhe po gabova me 2 e merr bastin ti. Dhe ti ke Gjimshitin në qendër të mbrojtjes së bashku me Smailin? Po, Smaili i dëmtuar, po i pa diskutueshëm qendër. I pa diskutueshëm për të thrit. Po flasim me çfarë është në projekt. Ke Balliun dhe Hysajin djathtas? Po. Ke Mitajin majtas. Po. Këta janë mbrojtësit. Kumbulla. Kumbulla. Një balotazh mund të jetë midis Kumbullës dhe Veselit për zonat vendore. Dakor, është dhe Ajeti që ka dhënë kontribut shumë të madh në dy ndeshje eliminatore. Pra nuk është as pak e thjeshtë. Turneu nuk është qok që do i bëjmë respekt. Duhet të jenë më të mirë edhe në gjendje më të mirë. Me gjithë respektin, Ajeti është një futbollist që në Euro 2016, në momentin që ai u larguan nga fusha, Shqipëria psoi 2 gola nga Franca. Është një nga futbollistët që sa herë ka luajtur me kontarin. Është vlerësuar shumë pozitivisht. Ekipi humb si ekip dhe fiton si ekip. Nuk humb për një individ, sigur të përmysë e dynjaja. Po, kalemi edhe të repartet e tjera? Të repartet mes fushës. Tretë qëndrës i ketë salduar, Ramadani, Aslani, Bajrami. Pa nuk pritën surpriza mes fushës. Skeqa surpriza është kesh. Hasani Majdas është i deklaruar që do shkoj, po dhe Seferi në mos do luaj do shkoj. Në sulm ke Broja, ke Cikalleshi do shkoj, për mendimin tim. Duket në informimin e Cikalleshit, patjetër. Edhe Reimanaj, patjetër. Po ka diçka ka i probleme të cilësinë e kampionatit turk. Nuk është një lloj si të bësh 6 gola kundra Cerrikut dhe një lloj si të bësh 6 gola kundra Barcelonës, është larg. Patjetër, patjetër. Sa gjuhën popullore është lushnja me karbonarin janë shumë larg. Po Porta, më bëri përshtypje, Strakosha ti bëri një paraqitje shumë mirë, mua më pëlqeu di. Nuk e di si u duk juve, por gjithsesi Berisha duket që ka eksperiencën, duket më i konsoliduar apo jo. Shiko, nuk duhet diskutuar planin teknik të paktën për Portën. Porta jon ka qenë gjithmonë balotash. Me këta dy portier, paktën prej 10 vitesh, dikur e merre për sin njëri, ka fat që luan me ekipin e vet. E vërteta është që dy portierët tonë nuk luajnë me ekipet e veta dhe ky është një handicap shumë i madh. Në fakt ky është problemi një nga repartet, le themi Porta që nuk ka 0 minuta. 0 minuta për të dy portierët kryesor. Berisha luajti pak gjatë fillimit sezonit, por edhe ai u ul në stol të Empoli. Berisha fitoi stolin në fakt. Pa diskutim, por në fakt edhe Elan Kastrati janë tre portierë të cilët ndoshta kanë potencial, por nuk japin siguri. Elan Kastrati me këtë ekipë është për ata që nuk e dinë?
Por ti e tret me ke ekip luan? Në Vitali luan? Elhani nuk jam shumë i sigurt, por di që gjithmonë është thirrur dhe nuk ka marr minuta me kontan, por ashtu edhe është thirrur dhe portieri. Po me ekipin e ka minuta? Portieri Alen Sherri Egnatias, që gjithashtu është një portier që ka spikatur në Super League, por gjithmonë është preferuar një mes Berishës dhe Strakoshës. Ka një arsye ajo që preferohet një midis atyre, pavarësisht se s'po luajnë për momentin. Këta janë futbollistë që janë të gatshëm për të luajtur. Kanë dhe një 10 vjeçar eksperiencë në port. Kështu që je i detyruar që në për turnet ti besosh eksperiencës kur nuk ke alternativë tjetër. Dhe dje Strakosha bërin paraqitje të mirë, më pëlqeu. Pozitivisht. Për të shtuar duke qenë se Mario Mitaj është i padiskutueshëm, është një lojtar që po kërkohet nga Juventusi siç ai vetë pranoi, nuk ka një zëvendësues në rolin e tij dhe nga ajo që un kam dëgjuar në ambientet e kombëtarës, po logaritet që ndoshta Silvinho mund bëj një zgjedhje detyruar duke marrë tre sulmues dhe duke lënë atë krah me vetëm një futbollist siç është Mario Mitaj. Jo, në rast dëmtimi, është një hipotezë sigurisht, në rast dëmtimi mund të jetë Hysaj që mund të kalojë nga krahu tjetër. Ne kemi Hysajn që lun keq edhe Majdas dhe Djathtas. Po ama lun në dy krahët sepse e ka përdorë Lazio. Mendimi im personal, po është vetëm çështje shije personale, është nuk duhet jetë në asnjërin krah. Për shkak se ai shumë mirë ka luajtur nivelet larta në kampionatin italian. Po çedimi i tij i përhershëm me kombëtaren tregon që o ty kjo kombëtare nuk të ngjit si stil loje, se nuk dyshoj që ky është futbollist i mirë sepse fullzin kot atje. Patjetër. Karriera e përcaksuar diçka më qenë se pyete për portierin Elan Kastrati, luan te Citadela në Serie A B dhe është me shumë minuta, ka mbi 2300 minuta. Jemi në 30 sekundat e fundit Nesti, agjenda dhe kalendari i kombëtares. Do të mblidhet në fund të muajit maj, do të ketë dy misore tjera, një me Azerbajxhanin dhe një me Liechtensteinin, janë kundërshtar më të lehtë se këto që kishin tani, por në fakt kuptohet sepse jemi vetëm pak ditë para Europianit dhe nuk duhet që ti shkarkojmë gjithë baterit aty. Janë dy ndeshje për të karikuar. Erdhëm në fund, zotë Eliu, falenderit Kënesi që kishe studio live, Nesti falenderit Kënesi, shkojmë reklama, pas pak është emisioni Frontline, takohemi përsëri në orën 19:30.